216 aksidente rrugore e kanë shndruar Kërshovën në varrin më të madh në nivel kombëtar për vitin që po lëm pas. Nga këto aksidente numri i viktimave raportohet 8 të moshave të ndryshme, ndërsa 92 të tjerë kanë pësuar lëndime. Nga sektori i punëve të brendshme të Ohrit theksojnë se më së shumti aksidentet ndodhin gjatë kohës kur Kërshova mbushet me mërgjimtar. Aksidentet rrugore më shpesh ndodhin gjatë verës, kur në qytet dhe rrethin vinë mërgjimtarët. Arsyet më të shpeshta të aksidenteve rrugore janë mos respektimi i rregullave të qarkullimit, mos respektimi i sinjalizimit vertikal dhe horizontal rrugor, drejtimi automjetit në ndikim të alkoolit, si dhe tejkalim të shpejtësisë e lejuar. Autoritetet policore rajonale bëjnë thirrje për ndërgjegje më të lartë qytetare, sidomos tani në prag të sezonit të festave të fundvitit. Apeli kryesor është ai i kujdesit ndaj pijeve alkoolike. Ju bëjmë apel të gjithë qytetarëve, të gjithë pjesëmarrësve në qarkullimin rrugor të tregojnë kujdes maksimal dhe të kontribojnë në rritjen e sigurisë në qarkullim. Kuptohet, të përmbajnë rregullave të qarkullimit dhe gjatë festave të fundvitit të reduktojnë dozat e konsumimit të alkoolit. Policia pranon se ndërgjegja qytetare ka nevojë për kalitje të mëtejshme me gjithë njësër aktivitetesh ndërgjegjësimi që janë marrë me rinin dhe qytetarët në përgjithësi për kujdes gjatë drejtimit automjeteve. Policia sugjeron që këto fushata të jenë më aktive, veçanërisht në ambientet shkollore.